Shumë shpesh është folur e diskutuar për mundësi që i ka Kosova për të zhvilluar turizmin. Por dukshëm, gjithë këto mundësi nuk janë shfrytzuar dhe nuk po shfrytzohen mjaftueshëm sa për të ndërtuar një industri që do të konsideroj e fuqishme e turizmit qoftë në atë malor apo edhe në turizmin kulturor. Për të promovuar alternativa turistike në vendin ton, organizata qeveritare dhe jo qeveritare, vendore e ndërkombëtare, organizuan një turne të emëruar Fem Trip. Këtë udhtim e ndoqi vetëm Radio Televizioni 21 dhe ne e sjellim rrëfimin. Në prag të ditës botërore të turizmit, me qëllim të promovimit të turizmit në Kosovë, për rrjetizimin mes operatorëve turistik dhe krijimit të ofertave të përbashkëta me vendet e rajonit, e duke vizituar vend arritjet turistike në vendin ton, u organizua turneu treditor Fem Trip. Rrugtimi i Fem Trip nisi në Brezovicë, që përbën një nga atraksionet turistike më me pesh për Kosovën. Edhe pse në mungesë të borës, element që pothuajse është i domosdoshëm për shfrytëzim maksimal të këtij atraksioni, Brezovica ofroi peizazh mahnitës me malet e kodrat që posedon. Udhë përshkruesi Bekem Bytyqi tha se Agjencia e Privatizimit ka premtuar se në vitin 2022, sezona dimrore do të fillojë më herët dhe do të jetë më funksionale. Sipas tij, periudha më e përshtatshme që Brezovica të shfrytëzohet për skijim është mes muajve janar dhe mars. Pra, ndodhemi në pjesën e startit të ski qendrës në Brezovicë, ku është starti dhe finishi për skijator, për ndryshe transferohet në mbi 2500 metra dhe shtigjet e skimin dohen, po prap bashkohen në këtë pikë, ku transferohen me lift, ski lift. Për ndryshe, verës si që përshinë, në më thënë, më pak shfrytëzohet, po është mundësia jashtëzakonshme për ata dashamirë të natyrës që dojnë me hecë, dhe jemi në 1700 metra dhe mund të shkohet deri në 1900, 2000 deri në 2500 metra ku edhe takojmë edhe shtegun e ndërkufitar Hajës Kardustrujel. Një nga pistat më të veçanta është ajo me lartësi 2500 metra, e cila nuk preferohet për skijues jo profesional, për profesionistët është vendi ideal. Në rastet kur është e pamundur të skijosh, si kur tani për shkak të mungesës së borës, Brezovica rekomandohet edhe për ecje apo edhe vrap në ajër të pastër. Natyra i ka dhuruar shumë Kosovës. Këtë e dëshmon edhe fakti që atraksionet turistike kanë distanca të shkurtra nga njëra tjetra. Vetëm 14 km nga Brezovica gjendet Prevalla, një nga bukuritë e Kosovës që nuk bën të mos vizitohet të paktën një herë në jetë. Me një peizazh pitoresk dhe freski të këndshme, Prevalla lëmbresa të larta të vizitorët, si lokacion shumë i përshtatshëm për skijim në dimër apo edhe për hiking gjatë stinëve të buta. Si karakteristikë shumë e veçantë e Prevallës, cilësohet mundësia për shërimin e sëmundjeve të ndryshme, përmes qëndrimit për afërsisht 20 ditësh në atë sezon. Edhe pse e pa vërtetuar shkencërisht, rastet e njerëzve e kanë dëshmuar këtë më së miri. Aktualisht jemi në 1500 metra, gjë që shumë interesante në qëndrim në ajër të pastër. Për vizitor lokal vendor, po edhe ndërkombëtar. Kemi pas, si që përshinë është e djele, shumë shkojmë për piknik, qëndrojmë në natyrë. Për skijato fillestar, është shumë i përshtatshëm, veçanti nga pjesa e Shqipërisë, të cilët shumë pak skijojnë, mund vinë këtu dhe mund praktikojnë këtë aktivitet në Prevallë, ku edhe mund të adaptohen me borën së bashku. Tjetër, çka mund vizitoni këtu, janë disa shtigje që nuk janë të vështira, me rrugë malore, mund të jesin deri te burimet e Lumbardit në këtë drejtim, në anën e djathtë, po edhe në anën e majtë, në pjesën e burimeve të Lepencit. Me gjithë këto të mira që Prevalla posedon, ndriçimi publik është problem i theksuar në këtë pjesë.
duke bërë që të ndikoj edhe në numrin e vizitorve në përgjithësi. Pas gjithë ajrit të pastër e gjelbrimit që ofron Prevalla dhe Brezovica, pjesëmarrësit e Fem Trip vazhduan për në Prizren, qytetin e famshëm me përplot histori. Prizreni është në energjinë e njëjtë në çdo periudhë të vitit, pasi që arsyeja kryesore e vizitës së turistëve në këtë qytet është pasuria historike dhe kulturore që posedon. Padyshim që Prizreni ofron edhe atraksion e relaks. Qyteti që tërheq vizitorët kryesisht shquhet për kulturën e mikpritjen, për ushqimin e shijshëm e të lloj-llojshëm, për trashëgimin e arkitekturën, e për festivalet që Prizrenin e kanë shtëpi. Menaxheria e zyrës informative në Prizren, Flaka Bamja, liston arsyejet që shtyn vizitorët të nisen për në Prizren. Prizreni është një ndër qytetet më të bukura në Kosovë, pra është qyteti i dytë pas Prishtinës, me 200.000 banor. Karakteristike e këti qyteti, dhe më thonë, është trashëgimia kulturore, janë muzet, pastaj trashëgimia religioze, dhe më thonë fetare. Gjithashtu e kemi edhe kurorën e qytetit, që është, dhe më thonë, kalaja e Prizrenit. Dita e dytë e Fem Trip filloi me vizitën në Gjakov, qytetin historik të bukur e tejet aktiv. Edhe pse vizitën e shoqëroi moti me shi, të pranishmit nuk hezituan të shohin pikat qendrore të qytetit e të informohen për ato që Gjakova ofron si një nga qendrat kryesore turistike sipas Unionit të Turizmit të Kosovës. Pas përfundimit të vizitave ditore, në mbrëmje u organizuan B2B mes agjensive turistike të Kosovës, Shqipërisë e Maqedonisë, me qëllim të krijimit të ofertave të përbashkëta dhe ndaljen e eksperiencave. Kryetari i Unionit të Turizmit të Kosovës Baki Hoti, kryetari i Unionit të Turizmit të Shqipërisë Rahman Kasa dhe drejtori i Departamentit të Turizmit në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë e Tregtisë Lulzim Syla rëfen për këtë organizim, për eksperiencën e tyre gjatë ditëve të Fem Trip, për zhvillimin turistik të Kosovës në përgjithësi dhe për problemet në këtë sektor. Ne për këtë vit kemi planifikuar që të kemë një Fem Trip me tur operatorët nga vendet të ndryshme dhe një kosisht dy ditë do të ketë aktivitete si që e patë edhe jo, bëm promovimin e turizmit Kosovës në atë mundësit tona që në lejuan për dy ditë, qofte kultura, trashëgimia, por edhe natyra, dhe të gjithë tur operatorët që ishin prezent, kaluan një arzëkonisht mirë këtë dy ditë. Atëherë do të kemi një aktivitet i cili do të jetë disa fjalime, disa elaborime rreth ditës botërore turizmit dhe një falenderim edhe nga Ministri Ajdari sa i përket këtyre musafirëve të cilët i kemi këtu për në atë aspektin që t'i falendrojmë për mundin, për gatishmërinë e tyre që të bashkëpunojnë me Kosovën dhe të sjellin sa më shumë turist Kosovë. Potenciali më i madh turistik i Kosovës është pjesa e Rugovës, pra Boga dhe luginë e Rugovës. Mirë po, në fakt duhet të them, fatkeqësisht, unë sot isha andej dhe rruga është vlerë shumë për dëshiruar, është krejt amortizuar dhe prishur, dhe ndoshta kjo do të ndikoj shumë në rritjen e numrit turistëve, sepse Peja është një ndër rajonet më të bukura dhe në qytetet më të vizituara. Pa dyshim Peja do ketë shumë turist, por kam pak përshtypje se do të bjerë numri turistëve në luginën e Rogovës për shkak të infrastrukturës, për shkak të rrugës infrastrukturës rrugore. Pa diskutim një ndër pika tjera që ka një themi një shprehje të madhe ose rritje të madhe të interesit është Dragashi, është ka edhe të pistës moderne që ka. Brezovica njëri gjithmonë destinacion dhe Shari. Problemi është gjithmonë ajo pjesë e skijimit, por atje infrastruktura rrugës është bërë e re dhe besoj do të jetë vendi ku do të tërheqë më shumë vizitorë. Na pikërisht jemi përzgjedhur Rogovën, Brezovicën, këto dy ditë Fem Tripit, pasi që janë shumë atraktive, mirë, por nuk do të thotë që janë vetëm këtu dy pika, ka ma shumë pika në Kosovë,
po koha ka qenë e limitune, ku na në vazhdimësi do të kontribuim për turizmin e Kosovës, si Departamenti i Turizmit Kosovës, prandaj për momentin, do më thonë, për këtu dy ditë me këtë fan tripin të sinin e ka organizu Unioni, e kemi zgjedhur pikrisht Prizrenin edhe Pejen. Në ditën botërore të turizmit FemTrip, vizitoi parkun arkeologjik të Ulpianës. Ulpiana është njëra nga qendrat më të mëdha antike urbane në Republikën e Kosovës. Gjendet rreth 12 km në juglindje të Prishtinës. Në fillim të shekullit të parë pas Krishtit, me pushtimin romak të Dardanis, ky lokalitet shumë shtresor arkeologjik u zhvillua nga një vend banim i lash Dardan në një qytet tipik roman. Kjo vizit turistike u ndoq edhe nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Hajdari, me zëvendësin e saj mentor Arifaj, që pritën përfaqësuesit diplomatik dhe organizatave ndërkombëtare, si ata nga Bashkimi Europian, Zvicra Swiss Contact, Italia Natur Kosova, Hungaria UNDP, si dhe operatorët turistik vendor dhe rajonal. Dita botërore e turizmit në Kosovë u shënua në fshatin Kukaj, përkatësisht në kompleksin e etnofestit, që cilësohet si një fshat që gjallërohet vetëm një herë në vit për shkak të organizimit të festivalit i cili tash e sa vite organizohet pikrisht në këtë lokacion. Kjo pikë turistike është pikrisht vendi ku prezentohet shumë mirë vetë kultura jonë, e pa dyshim që tërheq vëmendjen e çdo vizitori, sidomos atyre të huaj. Pjesëmarrësit FemTrip vijuan ecjen pranë muzeut etnografik, etnoteatrit, Ogjaqeve, shtëpive të vjetra, amfiteatrit dhe galerit ekspozuese, hapsirave për gastronomi tradicionale e hapsirave për koncerte e shfaqje teatrore. Padyshim se është lokacion ideal për të shënuar edhe ditë e tillë me rëndësi ndërkombëtare, e cila shënohet tash e 40 vjet me 27 shtator. Në ngjarjen qendrore të shënimit të ditës së turizmit, folën përfaqësues të ambasadës së Hungarisë në Kosovë dhe të Fondacionit Zvicran Swiss Contact, të cilët shpalosën mbështetjen e tyre ndaj Unionit të Turizmit për zhvillimin e këtij sektori në Kosovë, e po kështu faktin se prezentuan vetë resurset turistike të Kosovës para shoqërive ndërkombëtare. Në këtë ngjarje, ministra Rozeta Hajdari ta se turizmi është një sektor me potencial për zhvillimin ekonomik dhe punësim. Ne kemi vendosur në programin qeveritar si prioritet në vete zhvillimin e turizmit. Dhe për posë asaj në planin strategjik operacional në Ministrin e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, kemi shtyrë ligjin për zhvillimin e turizmit, kemi aprovuar, tash në finalizim të strategjisë për turizmin, ndonë se po del një kosto shumë e lartë, sepse kemi shumë për çka të zhvilluar. Në përmbyllje të ditës botërore të turizmit, u demonstrua zbukurimi i nusës në bazë të traditave, me performancë muzikore dhe tregime me motive nga këngët e vjetra shqiptare, nga aktorja Sheqerie Buçaj, dhe performancë e melodive të vjetra të përcjellura me flaut nga Blenda Kongjeli dhe me një qelo nga Arbresh Ademi, si dhe prezentimi pjekjes së bukës së gatuar në praninë të mysafirve dhe e pjekur në ogjak në mënyrë të vjetër në prush e hi, e duke vazhduar me një tavolinë të shtruar me ushqime tradicionale shqiptare, të gatuara në vendngjarje përderisa u zhvillua dita botërore e turizmit. Prite, prite në i dit, shtati vjen të ju rrit. O prite, prite në i vjet, shtati vjen të ju pjek. A, shtati mu ka pjek, shtati mu ka pjek.